dallon me e njoft Allahun si falës në bazë të asaj që të ka mësu Allahu e në bazë të asaj që e ka qef nefsi. Se do njerëz e njohin Allahun xhelle ue ala, po njohje që e ruan komoditetin dhe rahatinë e brendshme. Allahu është falës. Sahi, po qajo që është falës, a është falës qysh ka thonë ai, a qysh po thu ti? Krejt çka vjen prej Allahut është hajr. Krejt që vjen prej tij është mirë. Mendim mirë për Allahun tebareke ue teala. Ngase shumë nga njerëzit në caktimet e caktuara dunjas menojnë se nuk i është dhënë haku qysh duhet. Nuk janë shpërbly sa duhet. Nuk e kanë marrë atë që e meritojnë. A menojnë shumë njerëz kështu? Menojnë. Për shembull, adhuron Allahun, mundohet me u largu prej harameve, pastaj thotë subhanallah, nuk e di. Pse Allah s'm'u përgjigj një dua bona? Çka pi ka buron kjo? Pi ka buron kjo? Krejt mundohet hallall me i bo, në fund hup. Thotë subhanallah, me hallall njeri, e çka pi ka vjen kjo? Çka është e brendshmja, që e aktivizon provokimi i dunjas, ka herë as vetë s'e din që e ki, apo. Bjen ngacmimi edhe qet n'shesh, apo. E para se të befasohemi me reagime të pakëndshme, të pahijshme në raport me Allahun xhelle ue ala, ta rregullojmë vetveten e ta pregaditim për mendim të mirë pavarësisht situatave që kalojmë. Allahu e ka bërë këtë obligim për gra e pse burrat? E ka bërë këtë obligim për burra e pse gratë s'e kanë kështu? Kjo pse pi ka po buron kjo? Pi ka, s'e kam me kundërshtu, veç po ves. Veç po ves atë. E pse nuk po vet për të tjera? Pse je rahat? Apo, e ke pa njeri kur vet, kur zemra trazohet? Për shembull. A ka mundësi njëherë njeri me vet? Për shembull, kur je konë smut, edhe je shëru. Edhe je shnosh. Je shëru. Mas një procesi të caktuar të trajtimit, apo. Mas shërimit, njeri a vet, pse më shëroi Allahu, nuk e di çka kum bo valla, a, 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 a vet, ja s'vet, po normal që më shëru, se kështë e mjeku, të në investim, po, po e smuja, e të smuja vet, a, a pse që i ki probleme, apo? Për Allahun xhelle ue ala edhe smuja dhe shëndeti njëjtën. Njëjtën. Në sens njëjtë ndodhin, ndodhin njëjtë. Edhe kur ki edhe kur s'ki për Allahun është njëjtë. Te ti ndrron hesapi, apo. A duhet me ndrru? E a ndrron? E, po qëto, pra. Mendim mirë për Allahun tebareke ue teala. Ti e din që kur s't'jep, është ma mirë se me t'jep. Edhe kur t'jep, të ka jep sa ai ka dashtë, jo që të meriton. Që kjo mendim mirë për Allahun tebareke ue teala. Qështu menon njeri?